Fillimisht tek Xola me mirëkuptimin tënd do të shkoj tek Arditja, më pas do të vi tek ti për të mësuar edhe për ato përgatitjet që janë duke u zhvilluar në këto çaste ku pastaj e shoh që është duke u vendosur edhe skena podiumi ku do të bëhen edhe fjalimet. Ardit, si është situata në selinë e Partisë Demokratike? A ka atje prezent në këto çaste që flasim deputet, a janë duke u kujdesur ata për organizimin, çfarë pritet të nisë nga aty për të zhvendosur më pas në kryeministri? Është e qetë aktualisht situata në selinë e Partisë Demokratike Sidorela. Ka pasur disa deputet dhe funksionar të Partisë Demokratike të rithemelimit që kanë qenë të pranishëm në seli gjatë këtyre orëve të para të mëngjesit dhe pak për para se të nisë dhe grumbullimi për proteste në orës 17:30 minuta. Nga jo që kemi mundur të mësojnë të pak të ndërri tani, bëdhë me dhije se deputetet demokrat fillimisht do të grumbullohen të gjithë në selin blu, më pas për të drejtuar bashkë me militantët dhe simpatizantët të cilët do të grumbullohen këtu, bulevardit dhe pjesës përball kryeministrisë. Pra kjo do të jetë lëvizja që do të bëjnë deputetët. Do të jetë për herë të parë në fakt që një protest ose një lëvizje e tillë bëhet pa liderin e partisë apo pa kryetarin e partisë. Më herët sigurisht ka qenë Lushzim Basha ai që i ka prirë deputetëve protestuesve nga Selia Blu deri në bulevard. Më pas zoti Berisha ndërsa sot në munges të zotit Berisha i cili do duhet të qëndrojë në banesën e tij me për të zbatuar masën e arrestit me burg, këtë prirje të deputetëve dhe të militantëve do e bëjnë Flamur Noka dhe Gazmend Bardhi. Kjo sa e takon, po themi, këtij elementi të skenarit të protestës. Për pjesën tjetër të grumbullimit të qytetarëve nga rrethet dhe qytetet dhe tjera, më bëhet me dje Siderela se nga qytetet më të larta të vendit, të si ata në skajet veriore, por edhe në skajet e jugut, të tashmë ka nisur nisja e tyre nga qytetet për të mërritur drejt Tiranës dhe pritet që rreth orës 16 të kemi protestueset e parë që do të nisin të grumbullohen në pikat ndryshme të kryeqytetit që të bashkohen më pas të gjithë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, aty ku është njoftuar se do të zhvillohet dhe do të mbahet. Okej, Ardit, se për të folur për grumbullimet dhe nisjet nga rrethet do të jemi me kolegët në vijim, po më shumë bashk do doja të ndaleshim tek ajo çka është duke ndodhur aktualisht që flasim në seli, pra po më thua që nuk është se ka deputet aktualisht? Në mund edhe të bëjmë një pasqyrim përmes kamerës operatorit Malvin Zena, që është një situatë komplet e qetë, përveç sigurisht lëvizjeve normale të punonjësve të selis apo të gjithë, po themi, stafit administrativ të partisë, nuk ka ndonjë lëvizje të veçantë apo dhe funksionar të lartë të partisë të cilët të ndodhen aktualisht në selin blu, si që duket janë duke u bërë, po themi, përgatitjet e fundit për protestën e ditës së sotme, aty ku do të ketë disa folës në fakt, Sidorela, nga informacionet që më bëhet me dije, do të ketë folës, po themi, politikanë të konsoliduar dhe figurat shuar të Partisë Demokratike të rithemelimit, por gjithashtu edhe figurat të reja të cilat në protestat tila, zgjedhjet që të promovojnë... Emra të figurave të shuara ke? Që të flasim e kesi informacion, kush mund të mbajnë fjalime sot? Për momentin asnjë prej emrave të, po themi, të politikanëve apo të drejtuesve të lartë të partisë nuk është bërë me dije nga zyra e shtypit e Partisë Demokratike, por nga na është konfirmuar që do të kenë fjalën e tyre për shëndetse drejtuesit më të lartë të partisë, sigurisht mes tyre edhe kreu i Partisë Demokratike të rithemelimit, zoti Berisha, i cili ndryshe nga herët e tjera dhe si asnjëherë më parë në fakt, do të përdor këtë herë metoda teknologjike, nëse mund ta quaj kështu, pra përmes platformave online për t'ju drejtuar qytetarëve dhe protestuesve që do të mblidhen në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Pra, nëse përgjatë këtyre pothuaj 2 muajve të fundit zoti Berisha i është drejtuar mbështetësve dhe militantëve demokratë që vinë poshtë banesës së tij nga balkoni i shtëpisë së tij, këtë herë do të jetë po në banesën e tij, por do të transmetohet, po themi, fjalimi elektronikisht në
në ekranin që është duke u ngritur në fakt në podiumin dhe platformën në përballë kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ardi, një detaj që më ka bërë përshtypje në mbledhjen e zhvilluar të zotit Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka me aleatët, ishte se aleati nga partia e Lirisë ishte zoti Petrit Vasili dhe zonja Arisa Xhixho, dhe nuk ishte kreu i partisë zoti Ilir Meta. A ka ndonjë konfirmim nga ana e partisë së Lirisë nëse do të jetë apo jo sot prezent Meta, dhe nëse po, a ka gjasa që ai të mbaj fjalim në këtë protest? Në fakt, burime bëjnë me dije, Sidorela, se si zoti Meta, ashtu edhe zonja Krye Madhi, nuk do t'jenë të pranishëm ditën e sotme në shesh, pra në protest, për shkak të angazhimeve dhe agendës së tyre, pra të dy ndodhen jashtë shtetit, kështu që nuk do mund t'jenë në ditën e sotme në protest, por, thënë kjo, do t'jenë përfaqësues të tjerë të Partisë së Lirisë, duke nisur që nga zoti Vasili apo edhe figura të tjera drejtuese, nënkryetarët e tjerë dhe pothuaj gjithë leadershipi i kësaj partie, me përjashtim të zotit Meta dhe zonjës Kryemadhi, që sikurse thashë ndodhen jashtë vendit dhe për këtë arsye nuk pritet që të marrin pjesë në këtë protest të ditës së sotme. E qartë. Falenderoj shumë Ardit. Mirë, me sa duket Meta dhe Kryemadhi nuk do t'jenë prezent në protestën e thirrur dhe të organizuar disa javë më parë në fakt nga grupimi i Zotit Berisha, kjo për shkak se janë jashtë vendit, si shtregoi kolegu Ardit Hoxha.